Gjilani prej 14 qershorit është në një situatë emergjente sa i përket furnizimit me ujë, në përputhje me edhe me ligjin e kemi shpallë gjendjen emergjente për shkak të thatësisë, shkolla e parë, dhe kemi ndërtu grupin e përbashkët punus me ndërmarrjen regjionale Hidromorava, policinë e shtetit, stacionin Gjilanit, inspeksioni komunal dhe shërbimet publike komunale, në mënyrë që edhe masat kufizuese në furnizim me ujë edhe në mënyrën e racionale të furnizimit të ujit, njoftimet, lajmërimet dhe gjithçka që shkon në kuadrët kësajna, që përfshin dhe plani kontingent komunës Gjilanit për furnizim me ujë, është miratu. Ne presim një mbështetje më të madhe të qeverisë realisht për shkak të mjeteve financiare emergjente që kanë nevojë tash për ballimin e situatës thatësisë, por në përgjithësi po menaxhohet edhe me aty të mirë që më rujt sa si e ujt në betë. Sa si po brinjë të menaxhoni? Ne Gjilanin e furnizojmë nga disa burime të ujit, sepse jemi njëra prej komunave cila në 92% të popullatës saj e ka të mbulume me ujë. Ne kemi qenë fazën e fundit finalizimit projektit për përmbyllen e ujë, edhe do të vazhdojmë rrjetin e ujësielësit për fshatra si Vrapçiqi, Bilinica dhe Verbica e Kmetovcit. 12 fshatrat më dha do të sanohet rrjeti ujësielësit edhe puset që i kanë ata, por tash duhet një mbështetje për fondit emergjent qeverisë, në mënyrë që shpimet e reja që janë të identifikume në Gjilan, me u lidh me rrjetin aktual të ujësielësit dhe me endimu zbutjen e furnizimit të ujit në Gjilan, sepse penda për Lepnicës, që është burimi kryesor, është kryesisht e mbarur nga prurjet nëntoksore të ujit, por edhe nga të rreshtrat atmosferike. Vetë faktin që thatësia ka përcjellë në këtë sezon Gjilanin më shumë se në vende tjera, tregon qartë që akumulimi ujit ka ra, jashtëzakonisht, është një situatë emergjente, por po mundohemi me rujt nivelin e ujit duke e kufizu përdorimin si pas lagjeve, si pas orarave, fshatrave, si cili njoftohet çdo ditë për kufizimet që i kanë gjatë ditës. Sa ka kriju pak naqësi kjo gjendje të qytetarëve? Natyrisht njerëzit që janë mësuar me pas 24 orë ujë 7 ditë, është e vështirë, është jashtëzakonisht e vështirë. Por furnizimi ujë ka prek edhe ekonominë, jo vetëm ekonominë familjare ka prek edhe ne kemi ndalë edhe shfrytëzimin e ujit nga industri tjera, industria ndërtimit për shembull, ka qenë shfrytëzim madh. Larja e rrugëve edhe mirëmbajtje tjera që kanë pas nevojë për ujë. Mirë alternative përmes mbushjeve në resurse tjera, si kur penda Livoçit, për larje edhe për nevoja tjera. Mirë që ujë pishëm, ujë që shkon në rrjetin e ujë sjellësit nuk guxon të përdoret për asnjë aktivitet tjetër, poshtë për ekonomi familjare. Sa po bëjnë institucionet qendrore në lidhje me këtë gjendje? Me vetë faktin që është rritë numri i telefonatave dhe kërkesave për furnizim të konqarë që nevoja ndërryjës qeverisë është emergjente. Ne tash jemi në pritjet një vendimi qeverisë, sepse fondet emergjente janë të dedikume për rastet tila, po presim tash propozimin ton teknik. Qeveria të miraton dhe në procedurë të shkurt kryon mundësi që ndërmarja publike Hidromorava me morë me sanimin. Ne si komunë ne jemi ka ndimojmë me gjitha resurset tona, njëzore, financiare, por jemi të pa mundë shumë me morë rolin e qeverisë. Qeveria për mes Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, Ministrisë Ambientit dhe Bordin Ndërministor për Menaxhimin e Ujrave dhe Thatësisë,
është ndihmu të asistu Gjilani, po jo ende financiarisht.